Manifestimi diaspora në vendlindje nuk mungoj as këtë vit në anë të malit, një organizim kë nga Albis Party udhëhequr nga Nasir Nika. Në mbështetjen e Ministrisë të Drejtave të Njeriut dhe Popujve Pakic, Komunës Ulqinit, Këshillit Kombëtar të Shqiptarve në Maltëzi e plot ndërmarrje e bizneset të tjera vendase, u organizua ky manifestim i cili mblodhi këngëtar vendas, por edhe emrin e shquar të muzikës shqiptare, si që është Shkurte Fejza. Ky manifestim është një mundësi e jashtëzakonshme për të forcuar lidhjet mes diasporës dhe vendinjes sonë, për të ndarë përvoja, tradita dhe kulturë, si dhe për të diskutuar sfidat dhe mundësi që na presin në të ardhmen, ndërsa vetë organizatori, por edhe ata të cilët e mbështetën këtë aktivitet, si dhe miqë e mysafir të shumët, morën fjallën e rastit në hapje. Zonjën zëtëri, bashkëmbës të ndëruar, të gjithë sa jeni sonte të pranishëm në këtë manifestimin ton, diasporën e Velindje, mirë se vini në takimin ton të përbashket në komunin ton të Bukur të Ulqinit. Fillimisht përshëndes ministri për të drejtat e pakicave në Maltëzi, Fatme Gjekën, kryetari në komunin të Ulqinit, Gens Niman Bebo, drejtoreshën për intelektualizmin, ministri pakicor, Ludmila Pevic, kryetari në komunës Malisheve, Zotin Ekrem Pastratin, përshëndes asamblistin i cili ka ardhur për të na vizituar Charles Fall, nëse ka mundësi i dorë drokitje. Gjithashtu dhe zotrin councilman David Carr dhe Charles Fall. Sot është një natë veçantë, pasi që në mesin tonë kemi dy njerëz të fushës politike të New Yorkut, të cilët në gjindën gjithmonë afër për çka do që kemi nevojë. Ata janë Charles Fall, si që përmenda dhe David Carr. Charles Fall është njeriu i cili na mundësoj pavarësinë e Kosovës në një nivelin më të lartë të shtetor në Asamblenë dhe Senatin e New Yorkut. Kurse David Carr është ai cili po punon me ne që kemi emruar rrugën e Shmalqemalit, ku jemi duke punuar dhe për rrugën e Isa Bëletinit. Në vendjanti përshëndes të fruktuarit të gjithë të cilët marrin pjesë sonte në këtë na paqet e bukur. Më falni se pas jashtë pak, po... Të nderuar të pranishëm, nuk do la këtu para jush për do një fjalim të gjatë me këtë rast, por e kam obligim që në emër të Albis Partit, organizator i këti aktivitetit, të ju falenderoj përzemërisht dhe në veçanti të gjithë, ata që në ndimuan në realizimin e këti manifestimit, i cili tashme është bërë tradicional, ku në këtë mënyrë të bëjmë njerëzit tonë nga vendet e ndryshme të botës të cilët rregullisht vizitojnë Vendindjen, vizitojnë tokën e bekuar të palët të vetë, këto viset të shtrejta në zemrat tona ku do që jetojmë në përbotë. Pikërisht të shtyrë nga malli dhe dashuria për Vendindjen tonë, kemi ardhur në idenë për realizimin e këti aktivitetit që spaku disa orë t'i kalëm se bashku të shëshromi dhe të agetomi me artistet tonë nga të gjitha treva shqiptare. Prandaj, falëndroj të gjithë të cilët përgjigjen ftesën tonë që me krijimtarinë e tyre muzikore dhe artistike të kontribuojnë që takimet tona të jenë më të bukur. Bashkëvendës e dashur, nga do që vini, sidomos ju që jetoni e punoni larg me lindjes në Mërgem, uroj që ditët e pushimit të kaloni sa më bukur me të dashurit të afërmit tuaj në Vendindje. Uroj që aktivitetet e ushtura të gjithë juve jetë kujtimi bukur gjatë qëndrimit tonë këtu. Ju uroj sonë të kalojmë një mbrëmje të paharruar dhe ju përshëndes gjithë dhe zotë gjashmo. Të nderuara zonja dhe zotëri, dua së pari të përshëndes ministrin për pakicat dhe Fatme Gjeka, por veçanërisht në mesin tonë janë dy përfaqësues të institucioneve shtetërore, këshilltari në komunën e New Yorkut, zoti David Carr, dhe antari i shtetit të New Yorkut, deputeti në shtetin e New Yorkut, zotri Fall. Kemi nderë të madhë që janë këtu sonte me ne, dhe duhet të theksoj që Komuna Ulqinit do të rri dhe është gjdo herë pranë diasporës sonë. Këto ditë ne kemi ushtruar një seri takimesh të shumta me shoqata të cilët janë përfaqësues të diasporës
dhe mund t'ju them që kemi dëshmuar me këto takime që të bëjmë një plan më të ardhmen, që të kemi një bashkëpunim më të afërt dhe më të suksesshëm. Dua të paralajmëroj që së shpejti do të kemi takimin në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ku kjo administratë, cilën unë e kryesoj në emër të një koalicioni të gjerë, duhet të dëshmoj që diaspora jo vetëm që është e mërpritur, por diasporës do t'i garantojmë mundësi për investime në vendin tonë. Shpresojmë që partneritetin mes të shoqatave të diasporës dhe komunës e Ulqinit të kurorëzohet me një konferencë që do të mbahet vitin e ardhshëm në këtë kohë, ku së bashku do të shohim mënyrën si t'i ndihmojmë shkollave tona, si t'i ndihmojmë qendrave sociale, si t'i ndihmojmë njerëzit në nevojë, por ajo që është më e rëndësishme, t'ju sigurojmë që investimet tuaja në këtë vend mund të realizohen dhe ju të keni të ardhme edhe familjet tuaja në vendin tonë. Shqiptarët në Malë të Zi jemi me numër shumë atë vogël se sa jeni ju në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Dhe kemi nevojën tuaj. Por më së shumti kemi nevojën e diturisë që ju kemi marrë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës të na përcjellni këtu te ne që ta ngrisim cilësinë e jetës. Administrata të cilën unë kryesoj do të punojë në këtë drejtim. Me këto fjalë ju falenderohem për këtë organizim, ju falenderohem organizatorit zotit Nika që mundësuari këtë mbledhje dhe uroj që të jetë kjo një natë e këndshme për të gjithë ju. Ju faleminderit. Një përshëndetje për të gjithë juve, sonte, tashmë është bërë tradicionale si të bëhet një organizim i tillë diasporën në vendlindje. U fillu disa vite më parë dhe tashti për çdo vit gati gjithë bashkëbanësit tonë që të jetojnë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës të presin në kur do tjetë, kështu që mendoj që tashti për çdo vit do të kemi një aktivitet të tillë edhe jo vetëm me kaqe, po tjetë disa ditorë. Një përshëndetje për kryetarin e komunës, për kryetarin e Shtetit Nacional, për gjithë juve vlezër dhe motra që keni ardhur në vendlindje dhe që i kaloni ditë verore këtu. Kurse në veçanti një përshëndetje shkon për miqë tonë, Charles Fall dhe David Carr, të cilët dhe thotë kanë bërë një rrugëtim për të qenë sonte këtu dhe për ta parë më afër atë bashkëpunim me diasporën cilën ne kemi edhe ata atje janë përfaqësues të juaj në vendin ku jetoni. Ne ju falenderojmë shumë për kontributin që jepni, jo vetëm për vendin e juaj këtu, por edhe për aktivitetet e juaja në vendin ku jetoni. Pikërisht edhe udhëtimi i tyre këtu tregon atë cilën ju e bëni atje ku jetoni, jetën tuaj ekonomike, politike dhe kulturore. Për thënë, mundna me folë gjatë, por vizita atyre këto mund ka këzu shumë, dhe ne kemi pas vizita edhe në komunë sot të Genci, kemi pas ministri, ata kanë vizitu edhe Gusin, kurse ajo nata cila ishte edhe përmbyllë se për vizitën e këtyre të është sante, ku kanë pas rast të takohen dhe të tëtë edhe këtu me ju, edhe ja që më ka këzu shumë e si një pjesë e juja dhe të tëtë sante dhe të tëtë jo si njihin e atje në New York, por i keni pa këtu në vendlindjen e juj. Uroj që të kalonë një natë bukur, të jemi së bashku të gjithmonë, ne do të jemi permanent për të majtë lidhjen në vendlindjes me diasporën dhe për të bërë gjëra të bukura, gjëra të mira, e këto mendoj që vetëm duke punu së bashku të mund t'i bëjmë. Ju faleminderit. Të nderuar të pranishëm, të dashur mysafir nga troje shqiptare, e dashur diaspora jonë, të nderuar bashkëdhetar në vendlindje, të nderuar përfaqësues të institucioneve, përfaqësues të biznesit, medias, personalitete të ndryshme. Është nder i veçantë për mua që në emër të Këshillit Kombëtar të Shqiptarëve në Malë të Zi ta përshëndes këtë manifestim kulturor tashmë tradicional kushtuar diasporës tonë në vendlindje. Mërgjimtar të dashur, prania juaj në vendlindje shëndrohet në fest, që na i ngroh zemrat, ndërsa familjeve dhe shtëpive tona ju kthehet entuziazmi, bukuria e buqeshja. Ju jeni gjysma jonë më e mirë, jeni krahu jonë më i fort, jeni krenaria kombëtare,
ne duhet të ju falenderojmë për gjithçka që keni bërë e bëni për Vendlindje. Uroj nga zemra të kaloni pushime të këndshme pranë familjeve e shoqërisë, të shijoni e kujtoni këto momentet e bukura dhe të kultivoni ato për pasardhësit tuaj që të kthehen më shpesh dhe të duan atë dhe unë. Faleminderit organizatorve dhe mbështetësve, faleminderit juve diaspor, ju uroj të gjitha të mirat për ju dhe familje tuaja rënof kombi shqiptar. Faleminderit shumë. Përçë, dragi prijatelji, dobrodošli u svoju domovinu. Mirëmbrëma, miq të dashur, jam shumë e gëzuar edhe e respektuar që gjendem sonte këtu me ju. Welcome, dear friends. Welcome back home. Welcome to Montenegro. It is wonderful to be here with you tonight and being able to address you in English as well, and along the way wish a warm welcome to our American delegation and wonderful American friends that support your community in New York, and hopefully expect from you also to support all of the processes in New York, all the democratic processes, and all the strength that you can offer to strengthening American society by your contributions. Želim vam dobrodošlicu još jednom. Drago nam je da iz Ministarstva ljudskih i manjinskih prava uz vođstvo našeg cijenjenog ministra Fatmira Đeke, naš direktorat za interkulturalizam je dao podršku ovom projektu i gospodinu Naseru Niki, i želimo vam dobrodošlicu još jednom, da se radujete, da nam ponovo dolazite, da investirate u Crnu Goru i da nosite najbolje vrijednosti Crne Gore u Ameriku i po cijelom svijetu, da budete na primjer svojoj državi i svojoj otadžbini, a da albanska zajednica bude snaga i Amerike i Crne Gore. Dobrodošli. U është ndjev dhe kanarije veçanë që sonde jom me ulqinjën e bukur në trojët ona shqiptare. Frizorozi gjithashtu që në emër të Malisheves, në emër gjithë zëtorëve të kësaj komune, ti falenderoj organizatorët e kësaj ngjarje, po sigurisht edhe misë të ndërkombëtar prej Amerikës. Unë me kënaqësi shumë madhe edhe Naser Nikën e kam shpoth zyrtar nderi, duke gjithmonë duke u thirrë në interesin qytetar dhe në dëshirën e zyrtarëve të komunës së Malisheve që ky personalitet të jetë qytetar nderi ky, dhe dy amerikanët që kemi, David Carr dhe Charles Swan. Për ne është kënaqësi e veçantë që komuna e Malisheves ka pas rastin që të shpoth zyrtar nderi, prandaj gjithmonë do të jenë në zemrat dhe në hapësirat tona të komunës Malisheves. Faleminderit shumë, ulqen gjithë mbrëmjtarëve, diasporës tonë të dashur, urime e gjithmonë bashkë, sikur që jemi sonte. Faleminderit shumë. Kënaqësi që jam sonte bashkë në këtë ngjarje të rëndësishme. Faleminderit zotit Naser Nika për ftesën. Përshëndes musafirët nga New Yorku, të cilët na mësuan që në janar të aprovohet edhe rezoluta për Kosovën, e cila sigurisht që tani tuti do të festohet çdo 17 shkurt. Përshëndetje për të gjithë diasporën, përshëndetje për të gjithë shqiptarët në malin zi. Faleminderit që po e beqatoni jetën dhe kalofshi mirë. Faleminderit shumë. Thank you so much. Good evening, my friends. It's so great to be here among you. My colleague Charles Fall and I have come all the way from that Ulqin on the Hudson, Staten Island, to be here in Ulqin on the Adriatic with all of you this summer. And we're so happy to be with all of you because we consider so many in the diaspora to be our friends, as well as our constituents, and we're here today to reaffirm the bonds that you are all maintaining between the country that you call home today and the country that your ancestors called home for centuries. And we commit to you that we will always be friends to this community on both sides of the ocean that divides us, that we will continue to make smaller and smaller as we continue to strengthen those bonds. And I want to pay particular thanks to three people. It is right and proper that we're in the municipality of Ulqin and that we thank our mayor, Gensi Nimanbegu, for his hospitality, for his kindness, his support, and for reflecting the values of his community as he has welcomed us amongst him and his people. It is a beautiful city, Mayor. I know you will do wonderful things as you move forward ahead with your tenure. I also want to thank our good friend, Minister Fatmir Jeka, for all of his support, for bringing us here to Montenegro to see this beautiful land and to learn about its rich culture and customs. Thank you so much, Fatmir, for all of your support. And of course, we have to thank our dear friend from back home, Naser Nika, for organizing this
performance tonight, as well as for making sure that we made it here, because he wanted to make sure that we came and saw firsthand all of the challenges and the wonder that is this place. So thank you, Nasser. Now I turn it over to my colleague, Charles Fall. Good evening, everyone. I'm Assemblymember Charles Fall, and I represent the North Shore of Staten Island, Lower Manhattan, and parts of Brooklyn in the New York State Assembly. Everything Councilmember David Carr said was spot on and very true, and I want to second it. And I also want to just thank all of our mayors that are here. We've been into all their towns, learned about their history, the great work that they're doing, and all the sacrifices that they have made to make their community a better place, in particular our minister, too, for his hard work and his leadership, and Nasser Nika for his work. And you know, one thing I do want to just quickly say here is, one thing I appreciate about this community is how welcoming, how genuine, and how heartfelt you all are. And it's very similar to, like as if we're back home in Staten Island. And the one thing I've learned here is to, you know, never forget where you come from, and don't forget to give back to where you come from. And the Albania community is such a wonderful example of that, because we see that every single day on Staten Island. So thank you very much for having us. I love you all, and I look forward to seeing you back on the other side of the Atlantic. Thank you, Charles. And there's two more quick thank yous. I want to thank also Mayor Castrati from Elisheva's in Kosovo for making Charles and I honorary citizens of his town. It means we definitely have to come back, not only to Elisheva's, but the whole region, so we will return. And we also want to thank Mila Popovic from the Ministry of Human and Minority Rights for all of her guidance while we've been here. Thank you all again, thank you so much. Të pranishmit të hartuar në artistat venda si Amra Demiri, Ismet Aloshi, Muzafer Koliqi, Vesel Pelingu, Egzona Sala e Valdet Luka. Njëri nga këngëtarët vendas, Vesel Pelingu, shënoi edhe 55 vjetorin e karrierës së tij, ndërsa vetë organizatori në Sernika ishte kujdesur që t'i ndante një mirënjohje. Në këto momente ne kemi vetëm një surprizë të vogël. Unë dua të ftoj zotrinë Sernikën në skenë, së bashku edhe me këngëtarin Vesel Pelingu, sepse besoj se meriton diçka në të shënim të 55 vjetorit të karrierës. Mirë se erdhët, është një moment shumë e veçantë. Mirëmbrëma të gjithëve, mirëmbrëma Onamalit, mirëmbrëma Ulqini, diaspora, Kosova, Shqipëria dhe të tanë në radhë. Kaloshi sa më mirë. Faleminderit organizatorit Nasser Niks. Fali se u bënë e mërzitshëm pak sonte, por gjithë këtë karrierë të gjatë që ka arritur të martojnë edhe nipat e atyre që i ka martu, të më thonë gjyshe, kështu që vendosëm basi që organizej koncertet e 16 vjetë dhe ka punu, ka marrë pjesë e shumë koncerte vendosa që në emër të kompanisë Elvis Party dhe shoqatës shqiptare amerikane Sardelan, që e jap një mirënjohje të merituar. Faleminderit Nasser. Dorëzojmë të mirënjohje në shenjë vlerësimi dhe respekti Elvis Party. Faleminderit zotit Nasser Nika, takzosh Vesel Pelingu, dhe pa gjithmonë rastet bukura ku të ndihet zëri jot. Faleminderit. Mbrëmja kulmoi edhe me praninë e artistës së madhe, këngëtares Shkurte Fejza. Ajo për mikrofonin e televizionit të UTA, para se të dilte të performonte në skenë, shpalosi edhe emocionet e saja. Gjendemi në anë të malit, në komunën e Ulqinit, edhe për neve është nderë dhe shumë privilegji madhë që t'ju kemi, le themi, për ekranin e televizionit të UTA, por sonte për të gjithë ata të cilët jetojnë në këto troje, por dhe për diasporën. Shkurte Fejza në anë të malit ka bërë një bujtë madhe edhe të gjithë me zitë kanë pritur sonte. Ju me cilat emocione erdhët? Faleminderit, edhe për mua është një nderi madhë që marë pjesë këtu. Dhe kam emocion si gjithmonë sa herë kur paraqitem jashtë Kosovës dhe shohë shqiptarët që i duan këngët e mia, për mua është një emocion i jashtëzakonshëm dhe ndihem edhe me emocion edhe me privilegje. Faleminderit shumë. Ulqini dhe Kosova kanë pasur një lidhje të ngushtë për vite e vite. Kur kanë qenë lehtëmi trazirat edhe në Kosovë, Ulqini ka hapur dyert, por edhe Kosova për çdo student për të mësuar shqip për herë të parë ka hapur dyert. Janë këto emocione të veçanta apo histori të cilat ju i përcillni edhe përmes këngës tuaj?
kjo vazhdon, Ulqini vazhdon të jetë në zemrën e gjithë shqiptarëve të Kosovës. Unë mendoj në zemrat e gjithë shqiptarëve kudo që janë, sepse është një vend i cili me të cilin jemi rrit dhe me thënë të drejtën të na deri vonë, po dhe tash vazhdon me kenë një mendim që po shkoj në deti, në ulqinë, nëse s'kjo në ulqinë s'ke qenë deti. Dhe më thonë kjo është edhe të na dhe sot bëjmë një, si me thonë, një loj shakaje me këte mendim, sepse të gjithë jemi rritë me valet e detit të ulqinë dhe është një emocion, një kujtim që në një këmrapa me shumë dashuri, me gjithë ato peripetif minore që i kemi kalua, unë, fëmitë e mi, edhe shumë breza dhe vazhdojme ardhe dhe me uknaq me Ulqinin, pra na e kjo dashuri është e pa fund, sa vjene rritet bile. Përsa kohë është kthehesh në skenë të publiku i Ulqinit? Më herët kemi frekuentua shumë të plazha e madhe dhe të plazha e vogël që organizoheshin më herët. Pas taj organizimi si kur një kutë gjatë unë nuk kam ardhë përshka këshumë rëthanave dhe është një 5-6 vjetës sigurishëse që nuk kam qenë dhe tash është një emocion këtë ndryshë. Nuk duhet marrë shumë kohë, vetëm edhe diçka të fundit. Do të jenë disa këngë të cilat do i prekin zemrat e shqiptarëve sonte? Si gjithmonë këngët e mia, unë jam njeriu me fat që kam pasur rastin që këngët e mia të hyjnë në zemrat e gjithë shqiptarëve, sidomos këngët e cilat trajtojnë historitë, dramat e cilat i kemi kalua, këngat të cilët i kushtohen herojve të andë, të cilët kanë dhënë jetën për lirinë e vendit. Dhe me këto këngë unë kam fituar zemrat e gjithë shqiptarve dhe jam mase e lumtur dhe i falenderoj të gjithë. Dhe prapë po e përsërisë, gjithmonë kam thënë sepse publiku im është publiku më i ndërgjegjshëm kombëtarisht dhe faleminderit shumë që më duan, më nderojnë dhe i nderojnë këngët e mia. Zëri i kombit, nuk mbetet gjë tjetër, të në faleminderit për këto minuta që ndave me ne. Faleminderit shumë dhe juve, kam kënaqësi, faleminderit. Kemi nderit dhe kënaqësi, të më presim në skem një nga emrat më të njohur dhe më të dashur të muzikës shqiptare. Shkurte Fejza, me një duar trukitje të madhe, me një karjerë gjithë një nëngjitje dhe një zëtë të jarë zakonqëm. Zëri i kombit, Shkurte Fejza, në ka prekur të gjithë me këngët e saja, të cilat pasqyrojnë emocion, traditën dhe kulturën tonë. Ajo është një artiste që ka arritur të krijojë një lidhje të ngushtë me publikun e saj, duke sjellë në skenë energji dhe pasion. Këngët e Shkurtës janë jo vetëm melodi, por edhe histori. Ato na bëjnë të ndihemi krenar për rrënjët tona dhe kulturën tonë të pasur shqiptare. Shkurte Fejza është një simbol i muzikës që kalon brezat dhe një ambasadore e shkëlqyer e vlerave tona. Ju lutem bashkoni me mua për të mirë pritur në skenë këngëtaren e madhe Shkurte Fejza me një duar trukitje të madhe. Zonja dhe zotri, Shkurte Fejza! Së bashku me juve dhe zotin Nasernik, organizatori i kësaj mbrëmjeje për t'ju dhuruar një certifikat mirënjohjeje dhe vlerësimi. Jetë nuk dërë më zhajte, me të me pata edhe një nësi e madhe që kam arrit që ikonës shqiptare të ju dhuruar një mirënjohje nga kompanija spektakle dhe Albert Sparta. Qëtë që një nësi jashtë ikonës të madhe për mu që ja dhuruar ikonës shqiptare. Faleminderit shumë, përshëndetje Anamali, përshëndetje Ulqini, përshëndetje mërgjimtar nga Amerika dhe kudo ku jemi dhe faleminderit që është një herë ke harroni vendingin tuaj, faleminderit. Një duar të rëkitje të fort për gjithë mërgjimtarët të që të japim kontributin dhe kudo ku janë mendin dhe zemrën e kante këtë vendingja, faleminderit shumë.
Unë ju falenderoj nga zemra që për 50 vite me radhë keni mbështetur dhe i keni dashur këngët e mia, sepse ato pa ju nuk kanë kuptim. Faleminderit shumë. U jam thellësisht mirënjohëse. Faleminderit Ana Malit, faleminderit Ungjinit, faleminderit gjithë juve që keni kontribuar dhe keni dhënë një kontribut të pamohueshëm për kombin tonë. Dhe ju falenderoj. Një falënderim të veçantë Ana Malit edhe për Kosova është mirë njohësë sepse ne keni dhënë edhe kryeministrin e Kosovës. Faleminderit. Të nderuar zonja dhe zotëri, ky takim nuk do të ishte i mundur pa shoqatën shqiptare-amerikane dhe Nazernika, i të cilën falenderoj. Faleminderit edhe për mirënjohjen, mirënjohje për mua jeni ju, tuaj fëmijët tuaja dhe mbështetja juaj për 50 vite. Faleminderit shumë. Sot përnihem shumë mirë në mesin e gjithë këtyre kombëtarëve, të cilët janë munduar që t'japin më të bukurën nga ata për ju. Faleminderit. Unë kam zgjedhur disa këngë të mia, të cilat ju i dini dhe i doni dhe i keni përcjell dhe i keni kënduar gjatë dy këtyre viteve. Do të filloj me një këngë të cilën e di që është në zemrën e çdo shqiptari. Gjithë ata që dinë me e vlerësuar lirinë dhe njohin çmimin e saj e duan këngën Mora Fjalë, këngë për Ademja Sharin. Do të këndojmë bashkë, faleminderit shumë, shumë faleminderit. Thank you.
Thank you.
Faleminderit shumë. What do you belong to? What do you see?